Një vrasje ndodhur në 8 shtator të, të tre viteve më parë në qytetin e Shkodrës, ka shënuar një tjetër viktimë në gjesin e një anari. Ekzekutimi hysni shpuzës në tregun e dobraqit në Shkodrë në 2008, -në, ka qërë në vrasje në 30 vjeqarit Albert dhe Ampiraj. Në gjërëja ndodhi rëthorës 2.30 të sështunës në fshatin shtoj, ku i birë i hysni shpuzës, 15 vjeqari sa shpuza, ka qëlluar për vdekje dhe Ampirajn për të margjaku e të atit. Pre më shumë se tre vitesh, Kër autori në kondin gjaris ka qenë vetëm 12 vjeç, a i kishtë planifikuar vrasin e një që në 2008 e në kishtë vrarë baban. Mëngjesin e partë të këti viti, 30 vjeçari dhe mpire ka qenë duke hyrë në banesën e ti në shtoj, kërë shëlluar për vdekin nga një armëzjarë e tipit pistolet nga adolescenti shpuza. Pakor pas në gjaris, autori është arrestuar në akuzën e vrasis me paramendim. Konflikti me zdy familjeve kishte e njësur tre vite më parë, kërë usni shpuza refuzuar që t'jep të përgrua vajzën 15 vjeqare Albert Shpuzës. Për vrasjen e ti, policia arestojnë atë kohër malë dhe Bledar dhe Mpiren, si autor të dushuar për atentatin. Edhe në muaj prill të viti 2006, Hysni Shpuza kështë rëmprej një atentatin nga të njëtët persona, por kështë mundur të mbjetonte.